Finnike Anford hyri në atmosferën e jetës sonë socialiste, artisti i shquar kosovar Bekim Fermimi. Për pyetërimet mbi të ishin më konkrete tek punonësit e artit e kinematografisë. Aktor, regjisor, kineast, i rezervuan një pritje të ngrohtë dhe të përzëmërt. Dëshira për të mësuar mbi përfitjet e tij si artist i shquar i teatrit dhe kinematografisë ishte e madhe. Krenaria për ruajtjen e kombësisë kishte sikmos emocionante dhe të mos vlerësoi nga të gjithë. Të shumta ishin urimet reciproke. Interesimi i tij ishte i madh për gjithçka. Në studio ai viziton reparte të ndryshme të prodhimit të filmave. Që nuk më thonë se më kuprisa në drakë bravo, bravo? Bekim Fermi undoqi një fragment nga gjirimi i filmit për fëmi kryengritja në palat, me skenar të Bedri Dedjes dhe regjit e Kekur. Në lidhjen e shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë për të mësuar, nga kryetari i kësaj lidhje shkrimtari Dimitër Shqiperiti dhe nga një grup shkrimtarësh dhe artistësh. Artistin kosovar e pret edhe zëvendës ministri i Arsimit dhe i Kulturës dhe kryetari i Komitetit Kulturës dhe Arteve Manto Balla. Bekim Fermi u mësoi për sukseset që kemi arritur në çdo fushë të jetës. Duke u ndalur në krijimet e kinematografisë, ai shprehu gëzimin e artistit për përparimet e kinematografisë shqiptare dhe uroi për suksese më të mëdha në të gjitha fushat e kulturës dhe të artit. Shumë vënde u futën e itinerarin e kësaj vizite, e bashkë me to si një përruaj rëmbyër, shpërtyen për shtypje dhe mbresa të paharuara. Trenari e shqiptari si luftëtari pamposhtur i ka rënë thellë në historinë shekullore. Lavdia e Skënderbeu transmetohet në brezin e Shqipërisë socialiste me një heroizëm të ri. Në qytetin e Krujës, artisti kosovar Bekim Fermi vizitoi Kalan dhe Muzeun Historik. Kur e pyetën Bekim Fermi, a do të kishte dëshirë të luante një film shqiptar, ai u përgjigj në mënyrë shumë kuptimplotë. Do të isha i lumtur. Në qytetin e Durrësit, Bekim Fermi viziton Muzeun e Luftës Nacional Shërimtare. 28.000 dëshmor dhe populli shqiptar në luftën e madhe popullore. 28.000 yje që mbetën përjetësisht të kuq, simbole përpjekjesh dhe fitoresh në qiellin e gëzimit popullor. Në këtë qytet, Bekim Fermi viziton edhe Muzeumin Arkeologjik dhe Amfiteatri, dëshmi kulturës sonë. Në darkë, a ju ndodhë në një takim të përzëmërt me ansamblin e këngëve dhe valleve popullore. Gjirokastra qyteti muze e rëmbreu qysh në fillim artistin Kosova duke i bërë një përshtypje të madhe. Modele të ranla arkitekturale e bëjnë këtë qytet të dallohet nga qytetet e tjera. Shtëpitë karakteristike
janë si kështjella të vogla në miniatur. Kintemiu ka marrë pjesë si aktor në mbi 20 filma. Ai është aktori kryesor tek filmi televiziv Odisea. Duke vizituar Butrintin, ai kalon në portën e Luanit, ku sipas legjendës ka kaluar Odisea, heroi i mitologjisë greke. Duke parë me kuriozitet mozaikët dhe fragmentet e kulturës së sërgjyshve tani lirë, Vekim Temiu u pasërua me një kapitull të ri li traditën e popullit ton të talentuar. Fotografitë të jashtë dhuruar në Muzeun e Shkodrës mbeten një kujtimi i paharruar nga kjo vizitë e dashur. Gëzimi vjen e grumullohet për të arritur një kulm. Shtëpia e thjeshtë e lindjes në rrugën e qytetit për të rritur të Shkodrës i forcon të tepërmi ndjenjën e dashurisë për vendin e tij Shqipërinë. Gjatë vizitës, artisti kosovar u takua me grupet ndryshme artistësh e kinastësh. Në teatrin e Shkodrës, Bekim Temiu foli mbi përpjekjet e tij të suksesshme në aktin e vështirë por të bukur të kinematografisë. Primarja industriale e përfshiu artistin kosovar. Ai viziton hidrocentralin e Vallut të Dejës, një vepër shumë e rëndësishme e ndërtimit socialist. Bulevardi dëshmor të kombit mba në këtë ditë feste gjithë sukseset e së tashmes dhe të tartmes së lumtur me në udhëqen e partis dhe të udhëqit të shtrejnët shokut e nver. Duket sikur këtu në këtë shesh mbliven të gjitha ngjyrat e jetës bukur që shpaloset në vendin e Shqipëve. Në këtë qaste gëzimi është ndjenja më e fuqishme. Bekim Temiu është një aktor realist i talentuar dhe me kulturë. Duke u larguar nga vendi ynë, kineastët artistët tanë e urojnë për një perfeksionim të mëtejshëm si aktor i teatrit dhe kinematografisë.